e kemi konsideruar shkencërisht me prova shkencore që është siti arkeologjik me vendbanimet më të hershme në Europë. Pra është bëhet fjalë për ndërtimet në palafite, që janë ndërtime të veçanta që bëheshin në buzliqen, pra bëheshin mbi ujë. Këtë e keni ndërtuar ju? Po, kjo është një ur druri, të cilin e kemi përshtatur për lehtësira tona, që janë këto procedurat e hyrjes daljes nga ujë dhe një pjesë në mjetet e lundrimit që përdorim për... Sepse që këtu, që nga kjo moment kanë filluar zhytjet? Në fillim, ne jemi të spostuar të kampi bazë, në cilën ndërtojnë gjitha procedurat e hyrjes daljes nga ujë, për arsye se edhe kjo është një rrezikshmëri më vete, pra ka procedurat caktuara, nuk është si në, themi, si një jetën turistike apo të plazhit që hynë e del, pasi duke përdorur dhe mjete zhytëse, sigurisht që ka dhe procedura. Ndërkohë që duke punu dhe me student, me specialist, e një ta gjë vlen edhe për procedura që hypi në mjetet e lundrimit për të uspostuar. Atër, unë duhet të di, momentin e parë, sa kohë kishte që mendohej që këtu do gjendej diçka? Sa kohë që kishin filluar gërmimet në këtë vend? Si quhet vendi njërë? Lintre? Lintre është, të themi, emri i sitit arkeologjik. Se tre, apo? I përcaktuar treshi për faktin se në 2012-ën, kur ne nisëm kërkimet sistematike në liçenin e Pogradecit, i nisëm nga kufiri me Maqedoninë në veri dhe jemi duke vazhduar në drejtim të jugut, pra drejt qytetit të Pogradecit. Dhe nuk është se është vetëm ky sit arkeologjik. Pra ne gjetëm edhe sitin e parë që kemi quajtur Lin Njishi. Pastaj ishte shumë intrigante dhe dishim të kuptonim edhe kohën e urës vjetër që ka lini, për arsye se ka një teknikë shumë të veçantë dhe që ajo mund të studiohet edhe mundet edhe të përdoret edhe në aspektin turistik. Bile opinioni jonë është që dhe në qofë se do bëhet një ure re, mos të bëhet mbi të praturuet e vjetra, të bëhet në krah. Dhe a ishte linë dyshi, këtu jemi në linë treshin, pastaj duke zbritur më poshtë në Udënisht, gjetëm një vendbanim tjetër. Po falë, mund të pysë për diçka ndjes, për shumë, unë po shikoj një varë ka tje. Po. A ka problem që kjo është një zonë arkeologjike normalisht edhe pse duhet i të ruajtur dhe nuk mund të lejohet që çdo kusht vit peshkoj të kaloj, apo nuk prishne? Atere, këtu jemi në ambientin e fshatit Buqez dhe të linit bashk dhe këtu ka peshkatarë të cilët kanë aktivitetin e tyre, besoj që pat edhe zonja që po mbillin, po. Me këto, po. Kështu ka qenë historikisht. Kështu që nuk i thua dot që mos kalo. Jo, nuk është që nuk i themi dot, por nuk ka ndodhur asnjë gjë nga banorët. Do të thonë banorët e dinë, e respektojnë dhe nuk është dëmtojnë. Problemi është ne duhet të ruhemi nga dëmtuesit të cilët vinë me qëllime të caktuara. Prandaj dhe jemi përpjekur që të bëjmë ka pasur raste. Ne rastet i kemi në basi ndodhën ndryshimet, në basi viteve 90, kemi raste në gjithë bregdetin shqiptar, kemi raste ku kemi pasur jo vetëm në ujë, po dhe në tokë, që vjedhjet kanë qënë frekuente. Vjedhnin apo dëmtonin? Vjedhnin dhe dëmtonin. Do me thënë ishin të dyja qëllimet? Ishin të dyja qëllimet. Ajo që bëhej për qëllimet të tjera, pra jo për të vjedhur, dhe ato që bëheshin kastile për të trafikuar apo për të marrë një trofesi, me thënë ta kem kë shtëpia. Ja, rrezikshme. Këtu, që kur është zbuluar, ka një vit tashmë, jemi në një vit. Një vit që ne kemi marrë rezultatet, ndërsa si punë ne kemi filluar nga 2020, ka qenë fundi i 2020, periudha e kalimit nga festat e nëntorit, ka qenë fund nëntori i dhjetor, ku bëmë disa karotazhe për të kuptuar si ishte shtrirë shtresa arkeologjike, shtresa kulturore. Do me thënë, zbulimet ndodhën më përpara, po ju nuk u gëzuat pa pritur rezultaten? Jo, problemi ishte i hapur, të themi. Do me thënë, në qëllimi jonë ishte të marim, të dokumentojmë, të ndërtojmë një strategji ndërhyrje, të marim ato kampione qeramike, vegla pune, të cilat do na shërbenin për dhënë një gjykim tipologjik, pra për çfarë periudhe bëj fjalë. Por, ju nuk e kishit qartë periudhën, kur erdhët me gërmimin? E kishim të qartë në linja të përgjithshme, pa. Pasi me qeramikën apo me objektet e tjera,
quhen datime tipologjike, janë relative, pra ty të çojnë me parafërsi se ku mund të jesh. Ndërsa kur ti bën datime absolute, pra që merren kampionët të çojnë në laborator dhe ti merr përgjigje shkencore, ai është datimi absolut i cili pastaj të tregon se për çfarë bëhet fjalë në këto, do të thonë si periudhë këtyre vendbanimeve. Të sqaroj edhe një gjë të vogël, që ne këtu jemi në sitin e Lindtreshit. Pra, është një sipërfaqe gati 3500 metër katror. Është një sipërfaqe shumë e madhe. Dhe nuk duhet të imagjinojmë që ka qenë i banuar për njerësh e gjithë kjo sipërfaqe. Pra, këtu nuk jemi duke folur për një vendbanim. Jemi duke folur për një numër të paqaktuar vendbanimesh. Imagjino që nëse ne do ndërtonim një shtëpi druri, siç bëni në periudhën e neolitit, një shtëpi druri mbi liçen ka një mosh pak a shumë duke vlerësuar me studimet që janë bërë në Ballkan, ka një mosh e cila shkon nga 27 vjet dhe mund të shkojë dhe deri në 35 ose 40 në rastin më të mirë. Por ne datimet i kemi nga 6000 para Krishtit edhe shkojnë deri në 4000 para Krishtit. Sigurisht që ka me segmente që është frekuentuar, nuk është frekuentuar, por ama jemi gati në një periudhë 2000 vjeçare deri tashti, ku në gjithë këtë sipërfaqe është ndërtuar vazhdimisht. Pra, të tillë duhet ta konceptojmë, të tillë duhet ta kuptojmë. Dhe ju, nga 2020-a në 2023-shin zbuluat gjithçka? Jo gjithçka. Ne mos harojmë që Instituti i Arkeologjisë ka bërë një punë. Ishte vetëm shqiptar. Ishim vetëm shqiptar, ka bërë një punë shumë të mirë pikërisht me projektin që të thash që ne nisëm nga viti 2012. Projekt i cili influencoi me gjitha këto zbulime nën ujë në liçen, që pjesa shqiptare të futej në UNESCO e Breg-Liçenit, e cila nuk ishte më përpara. Dhe në Baku në 2019 hyri edhe kjo pjesa jonë. Pra do të thotë që ne këtu jemi në site arkeologjike të cilat kanë parametra UNESCO. Dhe ideja këtu nuk është që ne do hymë edhe të gërmojmë të gjithën, për arsye se nuk hymë të ke standartet shkencore. Ne duam që ta studiojmë sitin, të bëjmë temi sondaje, të cilat të dëmtojnë sitin sa më pak dhe të kemi sa më shumë informacion. Pra, kjo është ideja dhe strategjia e gjithë projektit. Pra, këtu nuk jemi për të marrë dhe t'i bijem dhe t'a gërmojmë të gjithin. Është, fillojmë dhe të kuptojmë. Dhe këto kuptojnë nga viti në vit. Pra, ti bën një sondazh ose bën tre sondazhe, bën një në ujë, edhe një në tokë, bën dy në ujë, tre në tokë, pra në Breg-Liçen flas, dhe ti duke të ardhur analizat, fillon dhe kupton dal nga dal, qoftë për sipërfaqen, qoftë analizat e para kur erdhën. Analizat e para ne i kemi marrë si Institut Arkeologjie që në 2017. Dhe dinim që ishim diku në harkun ndërmjet neolitit të mesëm dhe neolitit të vonë. Pastaj bëm një testim në një palafit me palën zvicerane, jo nga të ujit, do të thënë që ishte e ujit, po jo nuk e morëm në nuj, kur ishte hapur një kanal, kishin dalë disa palafite shumë vite më përpara, thjesht për lehtësi. Dhe arritëm të kapnim një datim që shkonte gati 5600 vjet para Krishtit, që do të thënë e fuste këtë dhe në neolitin e mesëm. Atëherë ideja ishte të fillojmë dhe ta kuptojmë tash çfarë ka ndodhur në gjithë këtë shekuj, do të thënë si këta njerëz kanë ndërtuar, pse ishin në tokë edhe në një moment caktuar vendosën të ndërtonin në Breg-Liçen. Motivet që i shtyn dhe është edhe për të kuptuar se të ndërtosh në tokë, të paktën në kushtet që ishin ata, është më lehtë se sa të ndërtosh në ujë. Po mirë. Pse e ndërlikuan veten ata? Po, a është thënë që të ketë pasur ujë edhe në atë kohë? Po, po. Kjo këtë kemi, kjo është e garantuar. Në bazë të analizave që ne kishim nivelin e ujit atje. Tashti flasim për shembull që në gërmimet që bëjmë në Breg-Liçen kemi gjetur palafitet që janë në tokë, por nuk do thotë që ato ishin në tokë, po ishin në atë periudhë, ishin në ujë. Pra, është e kundërta e çfarë po diskutojmë. Kështu që synimi i këtij projekti është që të rindërtoj si ka qenë jeta, si ka ndërtuar në këtë zonë, si ka ndërtuar. Kur erdhi rezultati që ishte
8.000 vjeçare, 7.500 vjeçare. E morëm vesh sa kishim filluar vjet projektin në qershor. Erdhën rezultatet nga Universiteti i Bernës edhe për ne ishte gjitha një kënaqësi në pikpamje shkencore. Rezultati i shkruar thoshte çfarë? Po, që këto vendbanime, pra do të thënë ato kampione që ne kishim çuar, kishin fillesën 5.700 vjet përpara Krishtit. Atëherë është 5.700 vjeçare, duke qenë para Krishtit. Para Krishtit. Duke qenë se në media ka plasur 8000 shja dhe po thon na ulet sa vjet dhe pozimi përveçse për gjuhën dhe për arkeologjinë pastaj. Jo, nuk ka mos kuptim në këtë, është po e njëjta gjë. Pra nëse ne 5800 që është gjithmonë dëshira për ta rumbullakosur 6000, ti shtojmë edhe 2000 vjetët e erës son apo mbas Krishtit, edhe bëjmë 8000 vjeçare. Pra, nëse do flasim nga dita e sotme janë 8000 vjeçare, po në arkeologji jemi mësuar që të flasim para Krishtit ose para erës son, kështu që nuk i bashkoni, siç na pëlqen neve t'i bashkojmë që të na dali ky numri magjik, në fakt është magjik, është jashtëzakonshme të jesh në këtë vend që ka këtë histori dhe është zbuluar, se çdo vend ka histori, po këtu është zbuluar. Dhe kjo është një duartërkitje e madhe për ekipin shqiptar, një gjë jashtëzakonshme. Faleminderit. Unë dua të shtoj edhe diçka tjetër, për arsye se ky projekt i madh që zhvillon Pala Zvicerane, pra përveç bashkëpunimit me ne, shtrihet edhe në pjesën e Greqisë, është në liçenin e Kosturit, ku është dhe atje një vendbanim i cili deri në atë periudhë konsideroi si vendbanimi më i hershëm. A, mendoj që Kosturi ishte vendbanimi më i hershëm. Kosturi ishte më i hershëm. Në fakt, tani mund të themi që doli dhe u konfirmua që është lini, po më shumë është e rëndësishme që më i hershëm bëhet fjalë në gjithë njërësime. Në gjithë Europën. Për atëherë, më i hershëm bëhet fjalë në gjithë Europën. Në Europën për tipologjinë e ndërtimeve në ujë. Pra vendbanimet mbi bregun e Liçenit, pra mbi Liçen. Atëherë, analiza tregon që ky është ndërtim nga më të hershmit në Europë, por nuk tregohet në bazë të analizave që ata që kanë banuar në këtë vend ishin pararësit e shqiptarëve. Nuk mund të kemi gjë për këtë. E përfshin territori i shqiptarëve. Pra është, por vetë evolimi i popujve i kombit është i tillë që do të thonë ne jemi duke folur për një periudhë kohore që është larg formimit të identitetit shqiptar. Por në qofë se ne do t'i shikojmë periudhat në kuptimin e frekuentimit të jetës njërzore, pra ka nisur këtej dhe është banuar vazhdimisht në vazhdimësi, nuk është që ne nas postuan edhe ishin ca të tjerë. Pra kjo i shërben të kaluar e son, i shpjegon shpjegimeve të preardhjes son.